Përshëndetje të dashur shikues, po takohemi edhe këtë javë me edicionin më të ri të emisionit AFLIX. Faleminderit që keni zgjedhur që të shoqëroheni bashkë me neve për gjatë minutave në vazhdim. Krejt në fillim të këtij edicioni do t'ju sjellim një storje e cila ka të bëjë me një mundësi të re që Kino Armata ja u ka dhënë të rinjve që aspirojnë të bëhen filmbërës. Me anë të programit Neo School, Kino Armata ka organizuar kursin Experimental and Personal Filmmaking, që siç mund ta kuptoni edhe nga titulli, eksploron filmin eksperimental. Kursi u mbajt brenda 6 ditëve duke rezultuar kështu në filmin Exquisite Corpse, të prodhuar nga vetë studentët. Të shohim se si ka shkuar ky program. Kino Armata solli në Prishtinë kursin 6 ditor regjisorial Experimental and Personal Filmmaking në kuadër të programit Neo School. Në ndrejtimin e regjisorit iraniano-irlandez Ruzbe Rashidi, ky kurs pati për qëllim t'i ekspozojë regjisorët e rinj ndaj historisë së filmit. And then the 3 days of the course was very much focused on theory and watching films, because for me it's very important to kind of cover that area as well, and the history of cinema and history of experimental filmmaking. And the last 3 days was this collaborative film that we have produced together over a number of days, which is just completed today, 1 hour ago, and we are premiering. We do the premiere tonight here in Kino Armata. It's 1 hour. And it's a very much challenging, very beautiful, very formalistic, very poetic film about this course, about their own personalities, their own intimacy, we covered many different grounds. It's a very sensorial film. It's a very audiovisual film about the history of their own as an artist, or also history of the medium. So it's always fluctuates between these two elements. E një program I tillë zgjoi interesimin e kineastëve të rinj kosovar. Përzgjedhja ka qenë, ose s'paku, aplikimi ka qenë shumë I thjeshtë, domethënë pos një bio shumë thjesht secilit aplikant, kemi kërkuar me pa çka aplikues kanë prodhu në kaluamën, qofshin ato video ose fotografi ose poezi, shkrime, domethënë nuk ka qenë I limituar aplikacioni vetëm në filmbërës. Përfundimisht grupi I cili është përzgjedhur dhe po më është fatkeqësi kushtimisht me thonë që nuk kemi mujt me përzgjedh më tepër për shkak të llojit të modulit. Domethënë kishte qenë stër nga arkesë dhe e kish humbur kuptimin. Ajo edhe pse ka pas shumë kandidatë cilët me dëshirë kishin pranuar, po të kish pas mundësi për rritje të numrit. Domethënë pothuajse gjithë kanë qenë aplikantë mirëfillt. Pjesë e kursit ishte edhe një film I prodhuar nga nxënësit në bashkëpunim me regjisorin, premiera të cilit u shfaq në ditën përmbyllëse të kursit. We had to go through a very intense 3 days of researching and watching films and discussing ideas. So we were very much into the same wavelength before we started to make films. And then we went on and we made these films, and when the students, they finished their product, they sent it to me. They're almost like a small Legos or blocks of film. And I put them together and we came up with and 1 hour collaborative films. Sfida më e madhe për këtë projekt ishte koha e shkurtër për të mësuar dhe ta prodhuar filmin. Kemi ditë që do të përfundohet filmi ditën e fundit, për shkak se janë vetëm 3 ditë janë ndatë për zhvillimin e filmit, po mënyra, domethënë metodika e punës edhe Rozbeut edhe mënyra që është konceptuar kursi është e tillë që domethënë kjo me mujt me u përfundu, secili prej 13 studentëve kanë punuar ka një segment filmik prej 3 deri 4 minuta, 3, 4, 5. Edhe mandej ajo është mbërthy, domethënë është edituar në një kollazh 60 minutësh. Në këtë rast, domethënë po të kishte qenë gjatësia ndryshme, është edhe gjatësia e përgjithshme e filmit kishte qenë tjetër. Po krejt ka funksionuar në rregull për shkak se edhe lokacioni ka pas disa kufizime, të cilat janë edhe kufizime edhe të kohës, po edhe të mënyrës domethënë punës për shembull për xhirime, domethënë lokacioni ka qenë Armata, domethënë shumica e xhirimeve që janë brenda kinemas ose janë prodhuar në kinema në mënyra të ndryshme. Nuk ka pas domethënë muzikë
filmit, po vetëm më përdor sound efektet cilat vetë studentët i kanë prodhuar në ditën e dytë. Edhe në ditën e tretë faktikisht është bë editimi përfundimtar i videos, derisa Rozbeu ka punu, krijimin e këtij omnibusit prej 13 filmave të shkurt. Edhe jemi jashtëzakonisht kënaqur. Ndonse me këtë projekt ka udhëtuar në vende të ndryshme të botës, Rashidi u fascinua nga talenti dhe kreativiteti i të rinjve kosovar. So over the years, I am a self-taught artist, and a few years ago I started to teach experimental filmmaking. I was approached by Kino Armata and the brilliant team of Kino Armata, Alush and Vegan, to come to Kosovo and do a workshop at the beginning, but then we decided, okay, maybe it's good to do a course here, because I have developed a very unique way of approaching experimental filmmaking, which can be somehow eased in for students who don't have a very deep knowledge of it, or they're a little bit insecure, or they never practiced it before. So I came up with solutions and a number of practical ways to kind of work with them and slowly to open new possibilities of making different kind of films. I was absolutely blown away by this passion and urge that they have. It could be a number of reasons, because Kosovo is a small country. They may not be an activity such as experimental filmmaking too much popular here. So when there is something like this going on, they just want to come and make the best of it. At the same time, it could be this kind of geopolitical situation that Kosovo is located in, and it could be a very big catalyst to kind of charge them in a very extremely creative way to come up with wonderful ideas. So if you would see the film tonight, you will see that it's touching so many different things. It touches the kind of geography, attribution of the place. It touches the political situation. It kind of also goes very much inside the depth of each student in a very personal way, in a very poetic way. And for me, it was fascinating that how extremely passionate these students are. Rezultati një pune gati një javore ishte filmi Exquisite Corpse, i cili në 60 minutat e tij paraqet eksperienca personale të nxënësve pjesëmarrës në kurs. Duke qenë se dje ishte 8 marsi, në vazhdim ju ftoj të ndisni një material i cili sjell disa prej grave kosovare që shënuan suksese të mëdha në fushën e kinematografisë, si regji dhe aktrim.